Ky emision mundësohet nga Zonë. Mirë mbrëma dhe përshëndetje miqtë e mi të dashur të Në Zonë për ritakohemi kështu edhe këtë të premte me mua Albinën si gjithmonë në vendin e njëjtë ku tjetër përveç në Zonë. Do ju informojmë për më të rejat nga bota e artit, kulturës dhe showbizit, por si çdo randi duhet me i falenderu edhe ato që si gjithmonë përkujdesen për veshjen dhe dukjen time. E ty shikues i dashur i Në Zoom, po të them që qëndro me ne sepse rubrika e parë ka pregatit diçka shumë interesante që do e shijojmë së bashku tani. Një vajzë e vogël, por me një zemër të madhe e talent të jashtëzakonshëm për muzikën. Do i ruajnë malet, me trup jam këtu, Me zemër atje. Ornela Dobruna vjen në këtë epizod kushtuar epopesë së UÇK-së me një rrëfim krejtësisht ndryshe. Unë jam Ornela Dobruna, jam 9 vjeç dhe jam në klasën e tretë. Ajo më tutje thotë se kohën e lirë e kalon me lexim e shkrim që ta perfeksionojë këtë gjë deri në detajin e fundit. E pohon faktin se muzikën e ka pasion. Madje pas kamerave endej sa andej sa këtej duke kënduar e ndarë me shikuesit tanë se si ka kaluar gjatë programit të fundit të shkollës. Në programin e shkollës kam kënduar. Kam kënduar këngën Mos e prek ushtarin tim dhe ja kam dalur shumë. Në kohën e lirë mund të këndoj, të bëj disa vallëzime, të luaj dhe të shkruaj. Duket se emrin e saj do ta njihni shumë shpejt si një ndër këngëtaret që do të jetë pjesë e skenës magjike, ku performohet muzika e mirëfilltë shqiptare dhe ajo patriotike. Këngën e di jam jam shqiptar këndoj me zemër. Jam e vogël për me u pa, por peshoj sa 7 kala. 500 vjetë nana plakët, Kastriot ta rujta shpatën. Se muzikën e ka në zemër, këtë e thotë me shumë dashuri vetë Ornela, e cila shton se në qejf i ka dhe veshjet kombëtare. Unë i pëlqej dhe veshjet kombëtare, por edhe këto veshje që i kam të UÇK-së. Dhe i falenderoj shumë luftëtarët që kanë mbrojtur lirinë tonë. E derisa është akoma në shkollë fillore, ajo përmes kamerës së Në Zoom tregon se cila është lënda e saj e preferuar e mesazh të bukur ka përçuar edhe për miqtë e saj të ngushtë. Lënda ime më e pëlqyer është arti figurativ dhe unë kam një shok dhe tri shoqe të ngushta. Ata janë Florenti, Greta, Vlera dhe Tara. Këtë rrëfim kaq të bukur ajo e përmbyll me një detaj mjaft të këndshëm. Urimi im është që t'i falenderoj gjithë shqiptarët e Kosovës, gjithë luftëtarët e Kosovës dhe t'i falenderoj shumë. Përndryshe, Ornela e bukur ka qenë pjesë e disa manifestimeve të rëndësishme në shkollë, si gjithmonë duke marrë rolin e këngëtares së zellshme. E deri në një takim të radhës me të, ne i dëshirojmë asaj fëmijëri të mrekullueshme. Unë sot do ju këndoj një këngë për juve që titullohet Mos e prek ushtarin tim. Nëse s'jam atje, ku i ndeza zjarret, dëshirat e mia, do i ruajnë malet, me trup jam këtu, me zemër atje, shpirti im o vllezër, në Kosovë vjen e ju sheh.